Bashkia e Tiranës përfundoi rikonstruksionin e plotë të kopshtit numër 31 në kryeqytet, i cili përveç kushteve më të mira për fëmijët ofron dhe një ambient të posaçëm për fëmijët me aftësi të veçanta. Punimet u inspektuan nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj dhe nga deputeti i Partisë Socialiste Pandeli Majko. Ajo që më bën më shumë krenar për nivelin ku kemi arritur është fakti që ne kemi përfunduar kopshin e 15 nga 23 kopshe që kemi, pra kemi edhe 8 dhe besoj që deri në shtator kur ne të fillojmë zyrtarisht vitin mësimor do kemi mbaruar me gjitha kopshet. Ky është një kopsh i cili gjendet në blok. Si i tillë, ky kopsh ka qenë dëshmitar se si çdo gjë private rreth kopshtit është rregulluar dhe sistemuar. Kafet, lokalet, pubet, të gjitha hapësirat private. Veliaj tha se punat e çerdhet, kopshtet dhe shkollat janë investimi më i mirë për të ardhmen e vendit dhe shoqërisë.